Një raport i publikuar nga Instituti i Kosovës për drejtësi nxjerr në pas se shumica e akuzave të ngritura për korrupsionin në nivel të lartë kanë dështuar. Këto të dhëna janë pjesë e raportit të vëzhgimit të rasteve të korrupsionit në sistemin prokurorial dhe gjyqësor me titullin Luftë për se kuptim apo amnisti në emër të luftës kundër korrupsionit, Zgjidhja Vettingu. Beti Musliu nga ky institut tha se profili i korrupsionit që ndiqet më së shumti në Kosovë ka të bëjë me rastet e ulta, ndërsa ai niveli të lartë po dështon të luftohet. 67% të këtyre rasteve që janë ngritur akt akuza gjatë vitit 2016 kanë dështuar. Prej 33 personave të profilit lartë, se janë akuzuar dhe gjykuar vitin 2016, ndaj 7 personave është shpallur akt gjykim dënues në shkallë të parë, ndaj 9 personave është shpallur akt gjykim lirues, ndaj 1 personi akt gjykim refuzues, ndaj 4 personave është hudhur akt akuza, ndërsa ndaj 12 personave vazhdon procesi gjyqësor. Ambasadori britanik në Kosovë, Ruari O'Connell, tha se korrupsioni shkatron demokracinë dhe parandalon çdo zhvillim ekonomik. Ai thotë se një vend ku kriminalët veprojnë pa u ndëshkuar për veprat e tyre, krijon kulturën që korrupsioni të jetë i pranueshëm dhe rrezikon të ardhmen. Ambasadori O'Connell vuri theksin tek mungesa e rezultateve në luftimin e korrupsionit të zyrtarët e lartë të shtetit. Nuk ka asnjë person të profilit të lartë të dënuar me burgim efektiv për shkak të korrupsionit. Shumë gjë bërt në fillim dhe në fund që gjithë lirohen, ose i marrë dënime të buta. Këtë vit, nga tre akt akuzat të ngritur për profilin të lartë, dy prej tyre janë dështuar. Ku mbetet llogaridhënia? Kjo po ndikon në vazhdimësi tek ulja e besimit e qytetarëve në organet e drejtësisë. Kjo është sa i dëmshme për shtetin e Kosovës, aq edhe e rrezikshme. Zyrtarët e institucioneve qeveritare dhe atyre të drejtësisë kanë mendime të ndryshme nëse do të duhet që edhe në Kosovë të zhvillojë një verifikim i sistemit të drejtësisë, sikur se ai që po ndodh në Shqipëri. Ministri i Drejtësisë Abelard Tahiri tha se institucionet po punojnë në përmirësimin e ligjeve që do të mbështesin forcimin e luftës kundër korrupsionit. Ai thotë se është në favor të një verifikimi të vazhdueshëm të sistemit të drejtësisë. Sepse nuk mund të konsiderojmë që të ndodhë në 2017 një proces i tillë, ose në 2018 ndodhë një proces i tillë, dhe tani edhe 20 vjetë mos ketë nevojë për proces e tilla. Po do të kemi mekanizma që në vazhdimësi, në kohë caktume, të ndodhë një proces i tillë. Kryetarja Komisionit për Drejtësi në Parlamentin e Kosovës, Albulina Haxhiu, thotë se është shumë rëndësishme që Kosova ta bëjë vlerësimin e vullnetshëm të secilit prokuror dhe gjyqtar. Ka prokuror dhe gjyqtar të vullnetshëm, por ftasit vetëm nuk mund veprojnë, për shkak se kemi problem sistemi. Dhe sigurisht që procesi i vettingut jo si ai siç ka ndodhur në 2009-2010, sepse personat të cilët janë larguar në vitin 2009-2010 janë kthyer sërish në sistem. Do mendoj që kjo është gjëja problematike. Ndërsa kryetari i gjykatës së lartë të Kosovës, Enver Peci, tha se mekanizmi i llogaridhënës është një proces më i mirë i verifikimit të gjyqtarëve. Edhe nëse bëhet vettingu, ka me shku për mes këtyre mekanizmeve. S'ka rrugë tjetër, nuk kemi rrugë tjetër, qysh kemi shiqu një bashkë funksionet se ku ka shkelje dhe ku po funksionat. I kemi komisionet për performantët, që do të mu përforcu shumë, me shiqu edhe pjesën kualitative, përshka këse ato munëm prapë ata që nuk janë denjë, nuk janë profesionist, me kry punën si duhet me ndërtrej dhe me sharku. Edhe zyrtarët e lartë të institucioneve kanë vënë theksin tek nevoja e një verifikimi të gjyqtarëve dhe prokurorëve si një hap për përmirësimin e sistemit të drejtësisë. Polumtimet e ndryshme vazhdojnë të nxjerrin Kosovën si një nga vendet më të prekura nga shkalla e korrupsionit, ndërsa luftimi i tij është vënë kush për Kosovën nga zyrtarët e lartë evropian, të cilët thonë se pa rezultate në këtë fushë, Kosova nuk mund të ecën përpara drejt rrugës së saj evropiane dhe heqjen e vizave për qytetarët e saj. Për zërin e Amerikës, Leonard Shiu.